Detajuan mjedisin ku jetojmë, stopin tonë për bashkët. Mobiliteti dhe format qëndrueshme të transportit, si që është bicikleta, janë esenciale në arritjen e qëllimeve të Climathon për zero emetime 20 dhe 30 vitet e ardhshme. Së bashku, le të lëvizim ndryshe dhe të mbrojmë planetin tonë. Në gjithë të vit e angazhim publik, unë e kam parë nga afër rëndësinë e mjedisit dhe krimës në zhvillimin e qëndrushëm. Sot më shumë se kur ka lindur nevoja që të gjejmë një urë komunikimi, një urë lidhje ndërmjet qytetit përgjegjës për klimën dhe asaj që mund të bëjmë ne, sepse është një vendim që duhet marrë jo vetëm për veten, por për fëmijët dhe për prindërit tanë. Climate change and air quality policies has a huge impact on children and adolescent and young people well-being and health. Your voice resonates deeply. Përfshirja e Climathon Tirana 2023 në Automotive Fair Albania është një mundësi e shkëlqyer për nxitur politika inteligjente, të sigurta e të qëndrueshme në sektorin tonë automotiv. Toka është vetëm një vendbanim që kemi dhe ne duhet kujdesemi për të. Ndryshimet klimatike nuk janë një sfidë që nuk mund të vihen re. Ndaj në Credins Bank, ne po investojmë në praktika të qëndrueshme për përmirësimin e mjedisit dhe jetën e komuniteteve. Në eksperiencën time dhe të ekipit ICTSlab, kemi dëshmuar në shumë projekte se sa e fuqishme është forca transformuese që ka inovacioni. Ejen e një Climathon Tirana, bashkoni për një të ardhme më të qëndrueshme. Kreativiteti dhe inovacioni do ta bëjnë ndryshimin. Ne jemi këtu për ta nxitur atë, për të ndërtuar gjithë bashk një të ardhme më të qëndrueshme dhe një qytet më smart. Për mua, Climathon ka qenë një kontribut që ashtova qytetit tim në përmjet idesime fituese, me fokus mbrojtjen e ujit. Çdo krizë dhe çdo fatkesi përfaqëson gjithashtu një mundësi. Dhe sot me mundësi digitale, me dijen që ekziston në botë dhe me gjithë ato histori suksesi që mund kemi dëgjuar nga vende të tjera, ne kemi sot një burim të jashtëzakonshëm idesh për të investuar këto koncepte edhe në Tiranën tonë. Tirana mirëpret për të dytin vit radhe The Climathon, një event i cili ndodh në të njëjtën kohë në 145 qytete dhe ne jemi më së lumtur të ofrojmë një platformë të tjerë për gjithë të rinjtë të cilët kanë ide për klimën, që duan të krijojnë komunitete të qëndrueshme, sepse të rinjtë nuk janë vetëm e ardhmja, janë e tashmja dhe ne po të presim pikërisht të.